Haide. Kalamajti sunt copsit numărul 2, doar trochide pe cenușat. Îi trasim pe gist. Jemi gati tori për të mbyllur si që ka hija apartamentit, duke ftuar zotin Ilir Meta. 1, 2, 3, ec! Si idiota. Do vishë se na leci budalej, na i dvre kokën me shëllirë. O i lirëm deri kombit, të pret Juli, të pret Visjani, të pret Elbini. Por, nuk të pret Iva Ticho, se sa për sot e kemi. Por po të ishte, do të vinde një Iva Ticho, gjasht. Hajde i lirë, mere dhe zonjën të ndemonik me vete, ta pim nga i gostu, të bëjmë qik mua betë, e nga cilën në i dhurat je qje. Mos është përzo, në një 8.000 euro që, hajde i lirë, mos bësi kur në vishë nga skrapari, se dim që ke ma shpi në blokë. Dy hapa e ke, të duam i lirë, po jo në kuptimin që me ndonë ti, të duam që njerëzisht. Falemderit shumë. Doja dhe zotri, ishte avarlamenti 2X3. Falemderit aktorëve për performansën e tyre, falemderit i vatisë, falemderit kalamajve të me i gjithë.